Jo, Malbenia, në moton e fushatës në ndërgjërsuese, Shqipëria jeti në përmbyllje dhe të fushatës në ndërgjërsimit për migracionin e regullt, ka organizuar një konkurs me esej me të njëjtën temë, ku morën pjesë 20 në zonës të shkollave të Lezhës. Të pranishëm ishin autoritete vendore dhe shoqëri civile, të cilët u bën pjesë edhe ndarjes së çmimeve dhe patën mundësinë të shprehin mendimet e tyre sa i takon emigracionit dhe asaj çfarë po lobohet për një emigracion të rregullt në vendet e Bashkimit Evropian dhe jo vetëm. Shqipëria jeti është fushata më e re që IOM ka ndërmarrë së bashku me Ministrinë e Brendshme për të ndërgjegjësuar qytetarët shqiptar për të emigruar në mënyrë të rregullt. Lezhë ka një numër të konsiderueshëm migrantash, emigrantash dhe duhet të ketë sensibilizime të tilla për t'i mësuar dhe për t'i ndërgjegjësuar se si të kemi një migrim të rregullt. Dhe në fakt ne si bashki e kemi futur në pjesë të bashkisë migracionin që është tek drejtoria e integrimit. Ne nuk ka gjë më të bukur se në momentet e caktuar ne të mendojmë shqip, të flasim shqip, të gjykojmë shqip dhe të japim vlerë këtij vendi vetëm shqip. Prandaj do të dëshiroja që përmbajtja e atyre esejve nga duart të ardhe të këtyre nxënësve. Të japim vlerë vetëm shqip gjithçka që realisht ne meritojmë të kemi si shqiptar. Të vizitoni shpesh faqen e website-it të IOM-it, pasi aty do të publikohen disa udhëzues për të gjithë vendet e BE-s, ku do të ketë informacion mbi procedurat e rregullta për të migruar, për qëllime të ndryshme. Çfarë kjo fushatë ka si qëllim është që ne të gjithë të drejtohemi tek burimet e sigurta, të jemi të gjithë të informuar në mënyrë që të bëjmë më të mirën e mundshme për secilin individ, por edhe të japim ato alternativa, sepse të migrosh është një drejtë. Gjithë se cili ka të drejtën të vendosi vetë se ku të jetoj, ashtu se kundër ka dhe të gjitha mundësit për të qëndruar këtu dhe për të dërtuar vërtet një jetë dinitoze. Shërbimet e mundësimit tashmë janë të njohura në gjithë besoj. Zyrat të punës ofrojnë informacion mbi gjitha vendet e lira që shpallën në brenda qytetit, por edhe me gjërë. Gjithashtu ofrojnë bën ndërmjetësimin për të realizuar kurset e formimit profesional, që janë një nevojë shumë edhe një mundësi shumë e mirë për gjithë të rinj që të rrisin kualifikimet e tyre. Ndërkohë, shef Alfred Marku, si një ndërshembuj të emigrantëve të kthyre të suksesshëm, solli në vëmendje eksperiencën e tij si emigrant dhe tashmë si një biznesmen që jep kontributin në vendin e tij. Kur më ndjerën për të folur, të më kujtu momenti i parë 12 vjeçar. I tham babës tim që darkë, i tham babë të nisë nesër për Greqi. A i më shikon, dhe sot, me të ndrejtë, unë imaginojë qëfar ka përjetu a i babë, në moment që unë i kam thënë se do të largohem. Isha i pres me të ndrejtën aq me fat dhe aq pa fat, që ishe kur unë ndru sistemi, as ishe i vogël, as ishe i madh. Ato ishin vitet e 90, ishin ato vite që me të ndrejtën nuk ishim as gjatë qëfar, por ne ikëm, arritëm suksesin tonë, hymë punë, u bomë dhe profesionista, dhe gjithmonë në shikoshe vetë vetën se ty të e mungote diçka. Dhe e tini ku e kam kuptu? Unë kisha një agriturizm në administrim, po flasë me vitet 2003-2004, dhe kisha po një kopshë të aty. Kisha një automate, salate dhe gjanë, dhe kur fillu në rritën atë automate, filloj të nërë ajo aroma, tash mos shpire. Aty kam pa pjatën e parë, si kam kryu vetë, është një automate e mbushur, e me djatë të mosur dhe mollë, si e kam të diku, firmërisë time. Dhe aty fillova kuptova që është momenti për të mënuar të kthehem në shtëpinë time. Juria me në krye drejtorin e bibliotekës së Lezhës Arben Çuko kishin vlerësuar me dy çmime inkurajuese në zonëset Dea Celami dhe Denisa Zefi, me çmimin e internetit në zonësën Klea Ndoj, çmimi i tretë Klarisa Vlashaj, çmimi i dytë Sara Xhidiaj dhe çmimi i parë Angela Doçi. Nuk ka familje që të mos ketë një jashtë. Do thoni ju përse ikim. Nuk është vetëm fenomen shqiptar. Nuk kemi vetëm ne Shqipëria, nuk kemi vetëm ne shqiptarët që kemi ikur dhe po ikim. Është një fenomen global, është nga të gjithë vendet, por a duhet jetë i organizuar, patjetër po. A duhet të kthehen ata që ikin, patjetër po, ashtu si Fredi. Kështu që më lejoni që të lexoj emrin e parë është Dea Celami. Po Shqipërinë e bajmë ne, e bën çdo njeri nga ne. Por ama, nëse ne luftojmë me drejtësi, nëse ne takojmë një të ri që
i mohohet e drejta për të punësu, të jemi në institucione që duhet të hecim dhe të luftojmë për këtë rritje. Kam besim që ajo e vajzës Klea ndoi. Ne nuk kemi ngulitur trive ide që Shqipëria zbohet dhe zgjidhja më mirë është largimi. Dhe gjëja më mirë që kam lexuar në eset është të 20 thonë që ne do rrim. Fituesja e çmimit të dytë është Sara Xhidiaj. Faleminderit. Angela Doçi. Shqipëria jeti. Bi, ku jeni? Ku humbët? Strup mua që nuk veni dot, apo hapë shtigje të reja? Ku më latë mua? Si, me ka? Më ndjeni mungesën? Mos ndë një pik loti rëshqet kalimëthe në faqet tuaj të zhuritura prej malit? Po bilet këthimi, keni prerë? Kratë e mi mbetet të hapur në qafimin e munguar. Kam vetur në mëshirë të fatit, e ju përshëtitin në përrrugët e një qytetit tjetër, të një vendit tjetër, dikun në Europë. Në mbyllje të aktivitetit të pranishmit patën mundësinë të provonin disa produkte të përgatitura nga Shef Fredi.